shkruan Romeo Kara. Për radakën politike e PD të administruar nga një gafaxhi kronik për llogaritë të Berishës diabolik, njerëzit janë të lirë vetëm të bëjnë temena asaj, programit dhe avazit të pandryshuar të saj, pavarësisht nëse do të duhet të mohojnë qoftë edhe veten e tyre. Radakja PD është katandisur në kundërshtarjen e vet misionit për të cilin lindi dikur si nevojë historike. Nëse nevoja për liri bëri të nevojshëm krijimin e saj, sot askush nuk mund të prononcohet i lirë pa marrë faturën e zakonshme të radakës, denigrimin. Radakja nuk do ta kuptojë dhe ta pranojë se caqet e lirisë janë pranimi dhe kundërshtimi. Pra, jam i lirë të pranoj si pozitive një ide apo forcë politike, ashtu siç edhe jam i lirë ta kundërshtoj këtë ide apo forcë politike. As simbolet e artit si Robert Ndrenika apo Tinka Kurti nuk kanë derën të jenë vetvetja. Kjo për arsyen se nuk i leverdis politikisht Radakës. E gjithë lumnaja denigruese që lëshoi Radakja, vërtetoi më së miri të drejtën e Ndrenikës dhe Kurtit, të cilët me urtësinë e moshës dhe përvojës së tyre zgjodhën Ramën dhe jo gafaxhiun Luli, që luan teatr për llogaritë të Saliut, shoqëruar dorë për dorë me të çakërdisurën Monika, që drejton bandën LSI për hesap të Ilirit. 8 vite në opozit, nuk i mjaftuan Radakës që të shkëputej nga mentaliteti i përçarjes dhe denigrimit. E natyrisht që edhe 800 vite nuk do t'i mjaftojnë asaj nëse do ruajë në thelb Berishizmin dhe Berishën si ideologji. Duke e kthyer Berishën në idhull, Radakja ja mbylli dyert ndryshimit të vetvetes dhe nuk e ka fare problem që edhe Zotin ta denigrojë dhe ta etiketojë sufllaqëxhi, nëse ai nuk vete pas avazit të saj. Ky mentalitet denigrues dhe kërcënues, cënuesi drejt për drejt i dinjitetit të çdo kujt që mendon ndryshe, është ndryshimi real që ofron Radakja PD. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.